Mes duartrokitjeve dhe luleve me qindra qytetarë i dhanë lamtumirën e fundit kolosit të letrave Shqipe Ismail Kadare, i cili u nda nga jeta në moshën 88 vjeçare. Për 3 ore 30 minuta, personalitetet të shtetit, politikës, artit, kulturës dhe diplomacisë nga Shqipëria dhe Kosova zhvilluan homazhe në ambientet e teatrit kombëtar, të operas dhe baletit. Përpara se arkëmorti me trupin e pajet të shkrimtarit të shquar të përcillej për në banesën e fundit me kërkesë të bashkëshortes së tij, Helena Kadare, kryeministri Rama mbajti një fjalë duke kërkuar që të respektohet largimi nga jeta e shkrimtarit. Ismail Kadareja jetoi si dëshmitar i një fjale për cilën mori të tëra lëvdatat e nderimet e mundshme të botës dhe të tërë cmirën dhe shari dhe mundshme të vëndit që e lindi. Nuk e mori çmimin Nobel, po mbeti në arkivat e proceseve verbaleve të Komitetit Nobelit, i vetmi kandidat për të cilin ka një dosje, letrash anonime nga bashkëadetarët e tij. Ai erdhi, shkroi dhe iku. Ne i kemi vetëm një detyrim, t'ja respektojmë ikjen. Trupi Kadares do të prehet përkohësisht në varrezat e Tufinës në kryeqytet.